Një analiza e akademisë së studimeve neuropsikike. Ka shprehur duke thënë që klasa politike shqiptare është gjysmë e çmendur dhe gjysmë ignorante. A nuk e shikoni si fyre ju këtu? Jo, kjo nuk është fyre, se këta janë ignorantë. Hajdut, kriminel. Po i përzan shqiptarët nga Shqipëria. Shqipëria për pak vite, unë besoj se do ngjeret pa shqiptar, do na bien bakrandez, pakistanez, afrikan këtu. Pra përzierje. Edhe rrofë Shqipëria e lirë me pakistanezët. O si ka mundësi që këta ignorantët na udhëheqin edhe? Se s'ka popull këtu. A, s'ka popull? Këtu s'ka popull. Populli duhet qohet, nuk duhet prej qapret. Qapret, qapret me. Nuk kap me për të pritur. Po politikanë të mirë kemi? Politikanë të mirë, ka, normal e që ka. Si s'ka politikanë të mirë. Po që ndosë ata s'bëndët gjë? Po që të bëndë ata, populli duhet të bëjë, po e ka populli ndorë. Klasa politike shqiptare nuk është e shmendon. Ashtë hajdute. Vjedhe. E sidovos kjo klasa e sëshme, të për hajdut. Hajdut janë. Me Ram, me Salim, me Lul, me gjithë. E dute. Po ka shpres këtë vënd? Për mu jo, nuk ka shpres. As për ne, për ne as për fëmi të tu. Nuk bëhet shtetit me hajdut, me maskarejt. Njeri shtetit bëhet me njërës mirë, me njërës në qertë. Si njërës në qertë, nuk ka, i sakte nuk vetë në atën, se mërës karike. Gjusë me ignorantës mund të themis, se i kemi votuar vetë. E pra? Nuk e kemi. E, i kemi votuar vetë dhe s'mund themi ignorantë. Po nga njerë gjysmës shmendër unë jam dakord me ne. Ta politikan janë vetëm të interesit dhe vetë personali që i punot troni. I punot troni shumë mi bile, për interesit dhe vetë personali, si që është Erjo Vilija, kuj ministri, edhe kjo që tha, unë se rrujë dhe për njëri fare. Më kujtohet ajo Sfinksi, kjo kisha zënë në shkambin e thivës, dhe nuk lejon të kalon të njëri. Kokën e kishe për njëri dhe beri këte pyetje ajo. I tha Edipit kur shkoj për të futur në thivë. Me gjenë këte pyetje për ndryshe që të futesh në thivë, se gjetë të heqë kokën. Dhe i tha që është një gjenë që shkonë, thaj, me edhe me ecen, edhe me 4 kambë, edhe me 2 kambë, edhe me 3 kambë. Njëri ju, tha ky. Kur është i vogël me 4 kambë që shkonë Kamadorës, si shkonë fëmijët këtu, kur është i malë me 2 kambë dhe kur është i vjetër me shkopë 3 kambë. Pra, kjo klasë politike, si që ka thënë ajo, ajo është ta mama i Sfinksi që u ka zënë rrugën të gjithë të rinjve. E kuptova. I ka zënë çdo gjë e re, nuk lën të futet në thiv, domethënë nuk lën të futet në Shqipëri asgjë e rregull. Përveç atij që do boj të klas politike nuk do jetë as mafioz, as rrugaç, as hajdut, ai do jetë njerëj. Në qoftë se është njerëj, nuk e debon dot, se me kafshë dhe me përbindësh këta janë mësuar ki popull. Po të çmendur nuk janë të çmendur mas janë të çmendur mas lekut, duan vetëm paran. Vetëm paran. Paran. Janë të çmendur mas lekut, kujtojmë se leku bëhet për njerë. Për arsye se këtu qeveria janë lekakulo. Çfarë do të thotë kjo? Lekakulo do të thotë lëpirës byze.